Drejtori i Spitalit Klinik Manastir Aleksandar Obednikovski para ditën e me ka dorëzuar në Ministri dorëheqjen e parevokueshme për arsye morale, thuar në një komunikat nga Ministria e Shëndetësisë. Dorëheqja e tij vjen pasi për më pak se një muaj në Spitalin e Manastirit ndroi jetë gjashtëvjeçarja Jana Hristovska dhe foshnja e posalindur që kishte ndruar jetë 2 orë pas lindjes. Pas lajmet për vdekin e foshnjës e posa lindur ministri i shëndecis, dje vizitoj i spitalin e manastirit, duke para lajmëruar se në këtë spital do të dërgohet ekipi inspektoriatit për të bërë mbi këqyrje. ditës e sot me ka njësur procedura e kontrolit. Komisioni ka dalë në teren dhe po mbikqyret për saktimi i rjedhës të trajtimit të të porsalindurit të vdekur. Një kosishtu formua një komision për mbikqyri eksperte, i përbër nga 2 mjek specialist gjinekolog, një neonatolog, një anestezjolog, si dhe një përfajcues nga Ministria Shëndetsis. Pas dy rasteve të rënda, nesër nga ora 17, qytetarët e manastirit do të dalin në protest. Protesta do të mbahet para spitalit klinik të manastirit. Si pas para lajmrimjave të organizatorit, do të protestohet me sirena dhe heshtje.